Ama une qas jam sot të ma kuptu truni, sot të më hin tru heq, pse pja përmenim femrën Klodin, vend si mu gëzu, këta po munohen ej me ndiku keq, prap Këta se me të prap. spresin, oj Ej Beni. me ndani qift ose me ndiku keq. Vend si mu gëzu me lana tem, ka po dikon tjetër, se unë e pe kuptoj që jena me një loj do të mu kap. Po mos u kap të një tem që është e bukur e mirë. Se për ta vetëm po që familje e bën Ja, bo gabim. Arabit, thash, pse pi kapni që aty, a tha në lojë na dohet. Thash, po mos u kapni të qajo pjesë. Për deri sa e mu një telefonat suportuese, një telefonat që i tha, Ua, shko deri normal, në bravo. fund. Sepse e kuptun që i dha forcë, prandaj. Këtu munohen senin ma të ndishëm e ta prek. Që ashtu u ardhë zi, të këta u ardhë që të Mo që puna. parë, Alba i tha, Bia, s'ke bërë OnlyFans me Edin. E kupton? Nuk po mbajnë më gojën. Se çfarë po nxjerrin nga goja? Më fali thash me bë marrëdhënie seksuale që nga OnlyFans? Po OnlyFans është. E ka bërë për audiencë. Edhe nëse e ka bu çka tani. Ore, po si më thuash OnlyFans, më vlla, ore, njeriu bën atë që ja ka qefi. Po nuk Normalisht. mund t'i vësh ti Po, ama e OnlyFans. bia, po bjan kontradit me vetën, se knej thot, po du me lanë këtë punë, du mu kthy si këtë Po njerëzit flasi për një tjerë. tjetër gjë. Okej. O, dëgjoj, Bia është njeri, ashtu e ka dhënë, ashtu e ka ndjerë, ashtu e ka bërë. Bia zin për vetës që aton. Nuk po merremi fare me atë pjesë. Unë po flas me fjalët që ca njerëz tu kanë filluar të nxjerrin nga goja. Do të thënë nuk ku intereson fare. Njerëz u Tani intereson OnlyFans nuk që mund të njerëzit thuash. jashtë- OnlyFans është ofron shërbim, merr pagesë. Normal. Jo, po, pagesa nuk të ishte audienca. Kjo ti. Nuk e di, nuk... Pastaj tjetër si thot, ti pi lëng narkotike, Që u kum dhe nuk i ha fare Ja, se ka ja. dy vajza në shtëpi, Që u kum për një me kulmi. edhe Janë këngul. duke thonë do sene që as nuk janë të vërteta, keq interpretohen keq në publik. Më ku e ke Po këta me kompetencë qa e di qëllim e unë, thojnë. se e shoh shenjat, Edhe e djetë shoh... plot, toj me ta prish imazhin. Do me thonë, si loja të pesa nuk e dje e në punë e në për edicione tjera në Big Brother. I Marra. thonë njerit që nasha E populli pastaj e jashtë, bëra kaputu. nuk e Çka nje. put bëre ti ajo do dilte. jo ti përdor lëndë narkotike, jo ti alkoholist, pijanec, qa po di jo ne ngacmon motrat e njerëzve në përdosma. Ty të vjen Këto era, publiku. Këto janë, do me thonë, Të vjen direkt, era, ku tani me njerën qëllim publiku, plot, shembull, po edhe dojnë merr me që ta për një prish merr të imazhin, vjen. Me ta prish karrierën. Tu definitivisht s'bën m'ja jap mundësinë do personave me ul nivelin tënd. Për derisa jashtë e shoh që me do persona shanca s'kishin pas me pas kontakt me mu, njëjt ja kum nis vetë se limitet mi qi që as mirë mëngjesi mos me pas, as mirë mëngjesi, as natën e mirë. Si ja vlen. Ma përpara dal se sa e pliqi gojën ta me fol me gjithmonë këto. Kur njetë. Oh, zoti ma. Ty një me pse kur nuk të ka ofendu Kush? Labinoti, Si blerë? Rexha, Noti. Pse s'ka ka kur për gjëmit? Besam, edhe unë e se di. Qa? E nështë ta s'ka ku. Ej, ti hi për atina, ai me dash, sikur të kish ka Po besom që s'ka për çka, se unë sa nuk kam jashtë, as një skandal, as një... S'ka ku kapët, apo kupton? S'kam jetë të Po jo, keqe po që jashtë. mu S'ka ka pas thonë skandale. serbe, ke nguc Po. motra në përdors, mama, A më bet. po një me Mu më ka interesant. thonë si e shqiptare, mu kap në seksualitet. Ka Në fillim, ja ka, në pijanec, fillim, në fillim po mi ka gjithë fjalë. Ti para se me hi n'Big, je kanë hotel, je kanë me dikont, e di qa ki hangër, qa ke pi, unë jem kanë hotel me mamin tem, bilet e hotelit që i kena sponsor, kom kryu photoshooting, këtë ma për me, para me no. Fillim ja ka nis, po qa ka ndru, pse s'po më ofendon, nuk e di. E kam një teori. Ha, hajde. Edhe unë e E kam. Edhe unë e kam teori. Qysh? E ka marrë vesh kënë e ka babë. Bravo, Edhe u shukot. bravo. Kënë e ka? Është ata e ty të rrinë, qika jem, qika jem, qika jem të arrish. Unë nuk e di fare se kë ke bab ti, po e kam dëgju si biset. Absolutisht po. Unë se di kënë e ki babë. Jo, se nuk e di. Vesh kallzon, Po e ma- kom një ato t'ja për me babën. A guxojna me najt me ty ajo? Normal, more qa, qa, sot. Se mu pak mu ftafën Unë kam kam. iden kërka, baba. Po që e kam dëgju si mua Po vetë. tutet kusha. Që Londra. Kanë mund të pas ka babë. Në e kur shi Një farë tuntet begeti labinote. Tek i ruhet Labinoti, mu është shumë me men. Ose ju i ruhet, po edhe ta rrish shpinën e ta ti më e mira, që ka më e mira e shqiptarisë, se është si je, po ai pak të ekzagjeron. A i vetëm fuqa bën mu. I njëjti rast edhe me Tonin. Ata Vetëm ju që- tham, I Keni njëjti rast edhe kujdes. me Tonin. Vetëm që edhe Ata unë, si Një prej goje. edhe unë kam Po një mani, dyshim po- për Keni veten. kujdes që atë një prej goje. Unë i kam punë të mira nej. Ta zemër. Jo, po jo. Se ty s'ka Qëre nuk për- Që kur ka hyrë Toni, Ladi me mua është mjaltë e qumësht. Qa? Mjaltë e qumësht. Mirë dhe me. Pasha zotin Toni po Pse më kishe? dhimet. Po më Diçka do dhimet ke se do i ke është të thënë. munu me ba diçka. Ose Ai tu po, që kap aty e kam edhe unë pak kërkande. një teori. Hmm? Edhe unë e kam një teori që të e bisedojmë. Edhe të ajo që mori kot te pjesa UÇK-s, që unë se përmenda fare për atë pjesë, po komplet kuptim të kundërt. Po. Erdhi dhe po thoshte jo se unë e kuptoj që ti s'mund ta thuash ashtu, e kuptova që ishte një keq kuptim. Toni? Jo Toni ore Ladi, Noti. po them. Që kur ka hyrë Toni ama? Po. Jo më përpara, se më përpara e ke parasysh Po, po. U mundu me të në gjitë për diçka, po... Unë pa ty nuk muj. Së të parim... E, për një, për një. Dreshi. se kuptoj pse. E në ndi që ikun mu detajet. E, për momentin që ka marrë vesh kënë e këti babja ka nis Po po. me të Absolutisht ka po. për masë me të me t'i put këmbë. Po jam kurioze të dëgjoj teorinë tënde për mua. Ma shalë së që sa, po... Po çe? Ama... Ha, Mm. Po kuptoj çfarë po thu. ama. Mos jo. Edhe Londër që e ime nime. Toni po edhe... Dizajner. Të kështë shërbim. Ka dizajner. Qysh e më e lati që ta e... Kë ka dizajner? E qifin kafe, ja morë këtë kafen prapë. Që ato që ti bjen edhe ty ka njerë. Mua? Po. Edhe Toni vishit më... Ajo realisht është esenca me S'vishe shtyp unë. kafen sa më shumë. S'vishe Toni te unë. Te unë nuk vishet.